Regjimi i udhëhecit autoritar bielorus Aleksandr Lukashenko i ka kërkuar Shteteve të Bashkuara që të ulë numrin e stafit të ambasadës amerikane në Minsk. Kërkesa vjen si një përgjigje ndaj raundit të fundit të sanksioneve amerikane ndaj këtij vendi. Zëdhënës i Ministrisë së Jashtme të Bielorusisë, Anatol Khlaz, tha në një intervistë që publikua të mërkurën se Minsku gjithashtu ka tërhequr pëlqimin ndaj emërimit të Julie Fischer si ambasadore e Shteteve të Bashkuara në Bielorusi. Ne marrim parasysh humbjen e besimit në administratën aktuale amerikane dhe si pasoj pezullojmë bashkëpunimin në të gjitha projektet, grantet dhe programet e reja të koordinuara nga qeveria amerikane, derisa një besim i tillë të kthehet, tha Khlaz. Zyrtari bielorus tha se Minsku rezervon të drejtën edhe për masa shtesë në të ardhmen. Fischer, ambasadori e parë amerikane në Bielorusi, që nga viti 2008 u konfirmua nga Senati në dhjetor të vitit 2020. Ajo nuk ishte në gjendje të shkojë në Minsk për të ushtruar pozitën, pasi qeveria bieloruse i ka mohuar asaj vizën. Bielorusia publikoi informacionin për masën ndaj SBA-s, dy ditë pasi Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Kanadaja shpallën sanksione të reja tregtare dhe financiare ndaj Bielorusisë. Sanksionet u vendosën në përvjetorin e parë të zgjedhjeve presidenciale, të cilat Aleksandr Lukashenko pretendon se i ka fituar. Vendet perëndimore ndërkohë nuk i kanë njohur rezultatet e këtyre zgjedhjeve. Brenda Bielorusisë që nga përfundimi i zgjedhjeve janë mbajtur protesta masive nga ana e opozitës, të cilat janë shtypur me dhunë nga regjimi Lukashenkos. Mira aktivistë dhe pjesëtarë të opozitës janë burgosur ose dëbuar. Lukashenko po e sundon me grusht të hekur Bielorusin që nga viti 1994, Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Kanadaja, Britania e Madhe dhe vendet të tjera e kanë goditur me disa raunde sanksionesh Lukashenkon, rrethin e tij të ngushtë dhe kompanitë bieloruse. Kjo ka bërë që Bielorusia të izolohet në skenën ndërkombëtare, duke u bërë më e varur se kurrë nga mbështetja ruse.